Oh, e, farë u bo be puna be u thajta be, oh. Muri shtojmë thatë, o dhe, pi muri ta, shef. Oh. Vallaj, që dy palë brekë unë vesh nuk sën mu fahe. A be unë katër palë prej në avgust si kom qitë? Më ne se të si qëtë asë njëherë, qështu e madhe. Kështu, me dronë si kemi janë? Shkonën e drut, Ma be na? dy renda kanë metë. Që se negove babën, kur të thash të marrim ma shumë dronë, boll janë. Qe boll? Shile me derën! O be te na thajte ma derën? O be, këto urase. Ka dali me o ethet me fëtet, po ka dera himna, nuk e pa, do ka o gjaki tipi. Mër ti ka Te nuk shese ngrojtëm ne bo djalë. Njerë ben shole o ba. Shumë ftohtë, që bëjmë edhe një çajre? E din që ishë çajre. Te i kje fajet, se unë kur të isha te i zëllem shpëje, aj në te i kje fajet. Pse une? Se te i ngjën për këtë madhin. Mu llafet e meja, Po kitë ka ta undi tej haxhi ki e di gjem si dilbera. Ha, gjonja qarë. Po unë ta gjeta çajrën, që vetëm çajre o ta izoloj shpëjen. Po izolonja, farbani. Ke Celias firmën që e ka, Celias kompani. Celias Po në kompani. Tetovë, baj? Ka be në Ngostivar, ka A ka në këto? Rreth s'din, e në Ngostivar ka. Si duni, do shkojmë atje. Po hesni be se u thajtëm farbani ndër tjebe të Po dy. hec shkëm më frek, s'ke thënë haxhi. A të vishte haxhi? Na be hik mlini mu këto. Po te rrej se A po të shkëm në di? Hik se ngrojtëm. Hajde, ma frek. Hajde hesni edhe për dy ditë hazër të jetë. A ta marrë shket qepeve? Ku e çon se e ben hajde. A jeni për kafe o gjem nërë? Rofsh, faleminderit. Faleminderit, Kemi kina pe, bëj valla. kafe, ne kina tjetër radhë. Hajde urnani fol. Me qepe o të ndajt kesh paje. Ftofët shumë katastrofë, 30 metre drujnë aty. Ftohtë, ftohtë shumë. Kargjik. Po bes, nëse, nëse mjet është pak ftohtë, ma tepër. Nuk me parat po unë, në shvon, pi mori, o te, pi mori, thot a jam del. A, po merë, vëlla, ke jetë në vend ku duhesh. Po qatë më thane, Po vllaj merren me ane me zgjidhje. materiale, izolimi, këto, kitë gjoja. Po, E jotja është vetëm ta gjosh një mjeshtër, e ke gjetë e mjeshtër. kemi gjetën. Mjeshtrin kollaj. Shtajde, ngarkojmë materialin në kamion, do va bëje një në shpej, e në ma nuk do keni këtë problem. A i ki atë ditë për ti izolu, domethënë. Kit, faru duhet atë ajo. Tash, Dhe rahat. Rofsh, edhe se shkon drut, o te, argjita ki drut. A be, be, Ala gjymë se dimit. dhe rregullosh këtë problem re rahat, ke jetë atë ku duhet. Se unë nuk um njeh kështu si firmë, si Celias kompani. Ama nuk um ditë se në Tetovë vetëm jeni. A në Ngostivare, në Në Tetovë, një ki. Ngostivar, me, shiqir si gjëndohen. Veç shkojmë të gjëndau, Do me thonë, në rregull, a? A sos kjo punë, vetëm të konsultohen a pak me mjeshtrin, Ta mati ma qysh duhet të kvadraturën? bëjnë. Me mjeshtrin, U sos punë atëherë. qysh duhet të më paraqitin telefon ata i keni për 20 minuta. Rofsh, Rofsh. faleminderit. Hajde. Aj atëherë Merren do të ale. shihna. Faleminderit shumë, Rafsh. Kompania Celias në dy depot e saja, njëra në Drenovec në Tetov dhe tjetra në Gostivar, përfaqësuese e fabrikave Pofix, Knauf dhe Wurth, me shumicë dhe pakicë ju ofron materiale për suvatim, gips punues, izolim dhe materiale të tjera për ndërtimtari. Celias ofron edhe materiale të thata dhe akrile të kualitetit të lartë nga brendi i njohur Pofix. Këtu do gjeni edhe të gjitha llojet e ngjyrave për fasada të mbrendshme dhe të jashtme, vegla pune dhe hekurishte. Ne ju sigurojmë transport falas deri në objektet tuaja. Celias, kualitet dhe çmime më të lira se në çdo vend. Me Celias Company Bashk me Pofix nuk e merr një vesh, a o vera, o dimën.